Merret në pyetje Avdyl Loshaj, një ndër personat e torturuar nga Shik në vitin 95, dëshmitar kyç në gjyqin Remzi Hoxha. Gjatë seancës së radhës në gjykatën e krimeve të rënda në procesin me katër të pandehurit, i zyrtar të shërbimit informativ, prokuroria e krimeve të rënda ka konfirmuar pyetjen e Loshajt, i cili është rezident në Holland. Letër porosia e personit që u torturua 16 vjet më parë së bashku me biznesmenin maqedonas Deziso Kristopullin, e cila ka mbajtur peng për shumë kohësh procesin, do të jetë tashmë në pritjet e përfundimit të procedurave nga ana e ministrisë tonë të drejtësisë për t'u administruar më pas si provë materiale. Në cilësinë e dëshmitarit të akuzës, Loshaj mësoi të jetë pyetur në lidhje me rëmbimin e pas torturat në kampin e Vajinit. 3 vjet më parë, Avdyl Loshaj pati refuzuar dëshminë në gjykatën e krimeve të rënda, me pretendimin se në Shqipëri nuk ndiejë i sigurt për jetën. Në një letër drejtuar gjykatës dhe prokurorisë në vitin 2008, fotoreporteri kosovar rëfente se i kishin marrë me forcë, rëmbyer dhe më pas dërguar në një kamp. Loshaj tregon të gjithashtu se njerëz të Shikut e kishin përndjekur prej disa vitesh. Dëshmia me videokonferencë të mbijetuarit nga torturat e Shik të asaj kohe, pritet të jetë prova kryesore që do të hedhë dritë mbi mënyrën e torturës me pasoja të biznesmenit shqiptaro-maqedonas Remzi Hoxha. Të pandehurit e këtij gjyqi janë Arben Sevgjini, Ilir Kumbaro, Avni Koldashi dhe Budion Meçe.